nor. Ka njëherë kam qef mi u tregu njerëzve se Zoti po ta binte një forcë e po të thështë e qonë në këmbë e bohu e zoja se askush nuk ta kap krohin kur ki nevoj. Kjo është pjesa që unë jam ka me një intervjist edhe kara qështja që soher unë lenduna kam krat dikujna. Kështë që unë e kom thonë që soher je keq ose soher në ki nevoj për dikon, më se prit dikon. Se na shtatë vjen një dit, po ma se soj dite aj, ose kam e të shohë, ose kam e të lendu, ose prap ki mu këthy në ato fazat e këshia që i ke pas, edhe i kom thonë që rreveç në dorët Zotit, se në dorët kërkujna nuk mund është me kanë. Në ditë lumë të rana nuk kena nevoj për njerë, se e dina që krejt janë, për na kena nevoj për njerë që saherë unë kam nevoj me qa halë me dykan, me pas, po bashkë në që ato ditë matë këshiat nuk mund është me pas kërë kanë eqë. Nure ki cekë që e një 7 fmi, se më ka duke shumë interesant, po në situatat të vështira, të të shtatit, atë gjindën të pakten? Po, përshkak që unë jam me vogla, edhe i falenderoj shumë se unë jam pak si fmi, ma i lasdru, ma shemë. A je ma emocionale se diri të sot kom po në intervista shumë dhemshme. Edhe sot kom pas dëshirë me orë dhe ndosha me një format pak ma ndryshet që me njoftë edhe një anë tjetër të ndër. Zakonisht më karau shumë në përsto emisione edhe më kam prejkë bashkë aty kur unë nuk mëje e përbalaj. Zakonisht është një a familja e dilë dheri ku jam. Po, jam shumë e ndishme. A ta kanë shqytzu për me ta marë për kikime? Jo, jo, e kom ditë, po nuk e kom ditë qaq vetën që kur të vjenë puna të qaja, unë e shpërthej. Cila që jënë komentit e familjes, nërët vlasnive, të motrave, kur të shojnë me qëto deklarata, ku ti zakone shfaq që dhimbje, më vujtjen, se ka njerë duke të sigurje veç vetëm këtë dy një. Intervistin e parë që kom doshtën e me bo, unë e mas parë jam mullë me shpise dhe i kom tregu që po du me tregu anën tem, jo që unë jam gjuna. Po du me ju kalzu njerëzme se si cili ka një jetë të ranë edhe si cili qohet në kam të veta. Edhe kanë qenë ata që kanë thonë që është dëshira jote, vazhdoje, bëne, po nuk ki nevoj me dalë jashtë vetës për diçka që sështë. Ti është kalëzaj sene që janë reale. Në fillim e kom pasë shumë problem, që kom presin njerës, që shpe presin anën teme, për shumë që përti kalëzaj bullizmen, angëthin, që kanë dodhë me familje, po që më kam pritë mirë sa që une veqë e kom vazhdu këtë pjesë.